agjerimi, ju po thoni që agjerimi lejohet dhe në shtatzani apo dhe pas shtatzanis? Nuk lejohet faktikisht në shtatzani. Ah, okay. Pra në shtatzani nuk duhet bëhen këto masa. Edhe kanë diabet, aq edhe më pak. Ah, okay. Okay. Pra mbas shtatzanis mund të jetë një regjim i tillë i agjerimit që mund të ndiqet. Kjo është e rëndësishme ta them. Sigurisht, pra në gra shtatzana nuk ka një rrezik shumë të madh që këtë agjerim e pëson, mund ta quaj edhe ajo foshnjë e cila akoma nuk e ka mundësinë për të mbrojtur, kështu që është e detyruar me ligj faktikisht gruaja shtatzane të marrë kaloritë e nevojshme, edhe e kontrollohet madje edhe në Gjermani që mos jetë shumë e dobët gruaja sepse të vjen ajo dhoma e mbrojtjes së fëmijës dhe më thënë të jep edhe sanksionet e veta që gratë në shtatzani të mos argjërojnë. Tek ato të cilët pasi ka pas shtatzanie, siç e tha edhe zoti Hoxha, jo vetëm që janë dy vakte në ditë, por rekomandohet faktikisht që vakti i mëngjesit të jetë ai që të heqim dorë. Pra, uria e mëngjesit ta luftojmë ofte dhe me një gotë ujë ose me lëngje. Vërtet, të heqim mëngjesin me ujë në mëngjes dhe të kemi sallatë vogël në drekë dhe në darkë. Pra, secili mund ta vendos sipas edhe mund ta quhet ngarkesës ditore që ka që faktikisht ta marrë në drekë dhe në darkë fakti fundit më i vogël. Por, si që mund të dhe të imaginojmë që se ngrihemi në mëngjes dhe nuk marim direkt kalorin dhe trupi nuk mësohet me karbohidrate, pra me shqeqirëna që në mëngjes, atëherë e mbajmë dhe nivelin e insulinës, të do të thotë dhe shqeqirin, diabetin e mbajmë larkë vetës, dhe pasi ka filluar dita dhe nivelin stresit fillon që të pije, atëherë e marim base vaktën më të matë të marim të drekë, në përmjet lëvizjes që vazhdojmë pas drekë, kemi mund të pjekim kalorit dhe në darkë, pra para orës 6, marim salatën e fundit, atë supën e vogël, që vjet kalori minimale, dhe kështu që shkojmë përsëri gjatë natës me stomak përsëri bosht, dhe përpiqemi gjithmonë me ujë, zakonisht, e thamë që oksigjeni është rëndësishëm, oksigjeni në marim më për sportit, dhe një përqindje lartë, oksigjenit është edhe në ujë, që uji faktikisht në base edhe nga ana fetare, jo vetëm që ka atëve efektin purifikues, pra spastrues, gjdo mund të ajshojmë edhe ato bëhen pra pagëzimet në të gjitha fet, kësë morën bëhen me uji, pikërisht faktin që edhe për trupin dhe për shpirtin ka një efekt të